Dje pas dite, rreth orës 18:30 minuta, në rrugën Zhivko Brajkovski, pranë shkollës së mesme të gjimnazit në Gostivar, një grup i madh të rinjve, ndoshta nxënës, kanë sulmuar fizikisht një nxënës 16 vjeçar nga kjo shkollë. Njofton sektori për bund të brendshme në Tetov. Ata e kanë sulmuar atë edhe në mënyrë të përsëritur e kanë goditur me shuplaka, grushta dhe shqelma në kokë dhe në trup. Për të ndihmuar dhe t'i ndaj, ndërkohë ka ndërhyrë një tjetër 21 vjeçar gjithashtu nga Gostivari. Por të rritë nga grupi, e kanë sulmuar edhe atë e kanë goditur duke i shaktuar lëndime të dukshme në kokë dhe trup, pas të cilës ata shpejt janë larguar nga vendi. Të dy të sulmuar kanë kërkuar ndihmë mjekësore në spitalin e Gostivarit, ndërsa policia njofton se lëndimet e tyre i ka fotografuar dhe se janë duke punuar në identifikimin dhe gjeqjen e autorëve.